ndodhi nga një ajo që ka konsideruar se gjithashtu dhe më parë kryetari i sindikatës së punëtorëve nga një defekt i pabesueshëm i tabelave automatike të komunikimit mes trenit të mallrave dhe trenit të pasagjerëve. Treni i pasagjerëve, i cili ishte nisur në orën 7:22 në mbrëmje nga Athina me destinacion Selanikun, nuk ka ndaluar sa duhej në semaforin në zonën Evangelizmit në luginën e Tembit. Një detaj shumë i rëndësishëm është se pak minuta më parë në stacionin Larisa kanë zbritur 80 pasagjerë dhe në momentin e aksidentit në tren ishin në të dy trenat ishin 342 pasagjerë dhe 10 personel të stafit. Kështu treni është nisur nga semafori në luginën e Tembit për të përplasur me trenin e mallrave pikërisht në zonën e quajtur Evangelizmo, pak minuta pas orës 11 të mbrëmjes. Nga aksidenti deri tani ka 38 viktima, mbi 100 të plagosur, 66 kurohen, 6 në gjendje të rëndë. E kuptoj. Faleminderit shumë Mira për informacionat për këtë ngjarje kaq të rëndë. Nisida le të shtojmë së fundi se mbushëllime kanë shprehur gjithë liderët e Bashkimit Evropian, por ka patur dhe një telefonat nga ministri i jashtëm i Turqisë Mevlut Çavuşoğlu, homologu të tij grek Nikos Dendias për të shprehur mbushëllimet dhe mbështetjen e Turqisë. Gjithë media dhe gjithë shumë vende dhe liderët e Bashkimit Evropian të gjithë janë pranë Greqisë në këto momente të vështira dhe shprehet kjo vazhdimisht. Faleminderit Ira. Ju falenderoj.